Mirëmbrëma dhe përshëndetje mia më miqësore më të përzemërta. Mirënjohjen më të pakufishme ju misionarëve dhe misionarëve të pamposhtur të kauzës së drejtë të çdo qytetari shqiptar, të kauzës së lirisë, kauzës dignitetit, kauzës së interesit kombëtar të mbarë shqiptarëve. Një përshëndetje të përzemërt sot për të gjithë oratorët e kësaj platforme të fjalës së lirë, të zërit të qytetarëve të lirë, që përcjellin në mbar vendin të vërtetat e këtij narkoregjimi, por përcjellin guxim, shpresë dhe besim tek fitoria jon, tek e ardhmja. Të dashur miq, nesër mbarë qytetarë të Shkodrës, qytetarë nga mbarë Shqipëria, demokratët, demokratët, opozitarët dhe opozitarët, marshojnë në Shkodër në një akt solidariteti, guximi dhe shpirtit pamposhtur të Shkodër-Locës, qytetit Rozaf, që ka qëndruar dhe qëndron i pamposhtur ndaj çdo pushtimi, ndaj çdo rrebeshi. Masakra e Shkodrës ishte një masakër e paralajmëruar, ishte një masakër e licencuar nga Edi Rama, narkopolicia dhe narkodrejtësia e këtij sistemi. Të dashur miq, në atë masakër humbi jetën një nënë e tre fëmijëve, një zonjë, një motër, bashorte, të kthej nga puna tek fëmijët e saj. Ndodhet në gjendje të rëndë për jetën bashorti i saj. Humben jetën, u ekzekutuan në publik dy të ri, por gjerë sot, ministri i krimit nuk ka shqiptuar një fjalë të vetme për krimin e shëntuar të bandës së qeverisë. Gjerë sot, prefekti apo kreu i bashkisë i instaluar nga banda e partisë nuk kanë guxuar të shqiptojnë një fjalë të vetme për krimin makabër, për masakrën, për gjakjen e qytetit dhe viktimat e pafajshme. Mbrëm, kreu i krimit të organizuar në Shqipëri, Edi Rama, edhe pse u pyet direkt për këtë masakër, në një akt cinik, në një akt cinik të një shpirti katran,
nuk gjeti një fjalë të vepër të mushllonte të familjet e viktimave. Nuk gjeti një fjalë të vetme të denon të vrasit e partisë shtet. U përgjigj se krimi sot është me nëzprapsur se kur dhe se ajo vetëm ishte një tragedi. Po se ishte një tragedi nga përmbytja, apo nga aksident, apo një masakër nga bande e partisë. Pra, kreu i narkoshtetit, lejtnant e ti, nuk kanë guxue, kanë kaluar dy ditë, të denojnë aktin kriminal, masakrën e bandës së tyre, të shprehin ngushëllime familjes viktimave, sepse janë sponsorizuesit, janë frymëzuesit e masakrës. Nuk mund të flasë, nuk mund të flasë kreu i bashkisë, se mandati i tij qëndron mbi krimin. Nuk mund të flasë kreu i prefekturës, sepse votat e tij janë votat e krimit. Nuk mund të flasë ministri i krimit, sepse drejtori i tij është drejtori i krimit. Ndaj edhe heshti njëri pas tjetri si ministri, ashtu dhe proda i krimit, zyrtarët e tjerë gjerë tek Edi Rama. Ndaj edhe ne, të gjithë të tjerët, duhet të ngrihemi fuqishëm, s'duhet të heshtim kurrë. Duhet të jemi në Shkodër nesër. Duhet të jemi në Shkodër nesër. Për të dëshmuar qytetarëve fisnik të Shkodrës, se ata në asnjë rrethan, në asnjë rast, nuk janë dhe nuk do jenë vetëm, por do kenë mbështetjen e gjithë shqiptarëve të vërtet kudo që janë. Duhet të jemi nesër në Shkodër për të dëshmuar se jemi të pamposhtur, se bandat e qeverisë dhe asë qeveria tyre s'na mposhtin kurrë, se jemi të gatshëm në këtë betejë për përballje dhëmë për dhëmë me këta kriminelë dhe për të fituar. Ndaj edhe u bëj thirrje nesër të gjithë të rive, të rejave të këti vendi. Marshoni në Shkodër, sepse marshoni për dignitetin tuaj, marshoni për sigurinë tuaj, për të ardhmen tuaj, për vendin tuaj. Ftoj çdo qytetar nesër të marshoj në Shkodër, sepse flutura basha mund të ishte se cili prej nesh, se cili nga dashurit tanë, se cili nga fëmijët tanë,
na edhe të marshojmë në Shkodër. Të marshojmë në Shkodër. Sepse masakra ishte e paralajmëruar. I riu Alin Bushati pa me sytë e tij. Tytën e rëvolës vrasit edhe rancoj, por policia mbrojti, jo që se kapi, jo që se gjeti, por e fshehu në mënyrë që të kompleton të veprën e tim makabër. Hamza Liçi, i djalë 23 vjeçar, asnjëri as tjetri të përmendur kur të implikuar në krime, por vrasjes të partis të jetur për gjak donin të mirnin jetën në publik në rrugë kryesore në Shkodër, të cilë der Edi Rama për shkak për hir të një mandatje ka dorëzuar dhe bën terror çdo ditë, çdo javë, çdo muaj. Në Shkodër duhet jetë çdo shqiptar, çdo e moshuar, çdo i moshuar. U them pensionistëve se kur në njëherë një histori nuk ka patur kur një qeveri të pa shpirt, një qeveri që i urren dhe i përçmon ata, një qeveri që i mashtron çdo ditë, që me luksin dhe parajsën që ka ngritur për vete, mjerimi tyre u duket lule. Të dashur pensionist dhe pensioniste, nuk mund të shof, nuk mund të besoj Edi Rama se 120.000 lekë që merrni, se 100.000 lekë që merrni nuk ju dalin dhe të përnë ju për jetesën pa çka se ju numroni kafshatën, pa çka se ju numroni ilacet si meridot, pa çka se do më falni për shprehjen, por në vende tjera shpenzohen me shumë për kafshën shtëpiake se sa shpenzohen Shqipëria për ju. Ndërkohë, kreu i narkoshtetit bën jetën ma e luksit, banon në saraje me themele 57 metra të gjata. Miqtë mi, ktheni sytë tek ETC-ja, pallati Karshi, a e dini ju sa i ka themele të gjata ETC-ja? 48 metra. 9 metra më pak se sarajet e luksit të Edi Ramës. Nuk mund të shof ju, të dashur pensionist dhe pensioniste, Edi Rama, sepse për vete banon në një park, në një vilë me një park rreth saj, i cili ishte 5.000 dhe tani e ka bërë 8.000 metra katror. E kuptoni ju miq, 8.000 metra u bori shtëpis mafiozit Edi Rama. 8.000 metra. Dje sa moni juaj. Ky hajdut, ky pamshir, nuk mund të mos u mashtroj ju. Jo, i thoshte,
pensionistës dje në studio. Jo, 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 thoshte. Nuk është ashtu dhe mashtrontet për të mos i thanë atë fjalë që meriton. Gjeniente në 2013 thoshte pensioni mesatar ishte 100 euro. Në një kohë kur 2013 pensioni mesatar ishte fiks 145 mijë lekë. Dhe prapë ishte i vogël, s'ka diskutim, duhet rritej. Por ama, ai pension mesatar ishte rritur 70-80%. Kurse sot ai pension mesatar me rritje inflacionit është minimumi 30% më i ulët se në vitin 2013. Por edhe 40. Por po shtoni ilaçet dhe çmimet e tyre është akoma më i ulët. Por për Edi Ramën ai është 200-180 e ku ta di unë mashtrim, s'mund t'ja u dija ju. Sepse shkon në New York. Shkon në New York. Dhe e gjen pagatorin e tij. Për 5-6 bileta së bashku 50.000 euro. Për atë s'ka ligj. Ka vetëm luks. Për çdo qeveritar tjetër në Europë dhe në botë. Një dhuratë e tillë dënohet me ligj. Dënohet me ligj. Por ky hajdut që man peng. Vendin e ti nuk pyet për ligjin, ai pyet për luksin. Sa kushton të reklama, do thoni ju? 150 euro. Një pension mesatar në sekond, më falin 15 sekonda. 10 ramira, mos 100 ramira euro. Kushtoj për 3 dit. Por për këte nuk ka rëndësi njeriu. Hallet dertet jetë e ti. Për të ka rëndësi luksi, luksi dhe vetëm luksi, të zhgryhet në luks. Ndaj dhe takimi bëj, në salën më luksoze të New Yorkut, me kost, me çmim, karrige, 200-300 dolar, ndaj dhe me avion, në dy vite shpenzoj 21 milion euro, udhtim me avion taksi, ky nuk e ndjen për ju të dashur pensionist, rrini ju thotë, kytalet me ju, po ku u thot, se tre fishimi, katër fishimi rrogave të ministrave, deputetëve, rrogës ti, ndikon mirë tek ju, po ka cinizëm në të madhë se ky, po nuk ka vend në botë, nuk ka vend në botë, në të cilën të ketë një rrog sa 60 pensione mesatare. Nuk ekziston. Nuk ka vend në botë të ketë një rrog sa 10 rroga mesatare. Nuk ka vend në botë të ketë një rrog sa 20 rroga minimale. Kjo është Shqipëria e ti, të dashur pensioniste, pensioniste. Mos u mashtroni nga ky njeri.
e përshëndes përfaqësuesit tuaj mbrëm që e goshtuan mashtruesin e detyruan të sillet si një ordiner. Janë zohen të gjitha në shesh se ç'është ai. Por nesër Shkodër është i rast për të gjithë, për të shprehur urrejtjen, zemërimin kundër tij, kundër qeverisë tij dhe bandave të tij. Të dashur pensionistë dhe pensioniste, ai për vete, për soj ose o lopin e ti, për brezat që vinë të ti, po ndërton në durs, paraj, paraj se në ti, 12.500 apartamente, 6 hotele, luksoze, të gjitha në tokë publike, kurse shqiptarët, po gjobit, me 1 miliard euro për ndërtim në portit të ri. Imaginoni, të dashur pensionist dhe pensioniste, sa do ishte pensioni juaj sikur këto euro të përdoreshin për rritjen e ti, pensioni juaj do të ishte të paktën dy, gjenë tre herë me lartë se që është sot. Dhe shteti nuk do mbiste asgjë për kundrazi. Për kundrazi do të dëshmonte njerëzi dhimshuri, dashuri dhe respekt ndaj jush, që ju e meritoni plotësisht. Nesër, të gjithë në Shkodër, është rrava jonë, është rrava jonë, është rrava jonë, fitore, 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 rrëf Shkodra, rrëf Shqipëria.